Mirë, ta se që punë, do t'i të... Që është
Vou demorar essa informação para passar. Ez van életmód ötöd év. Ezt a színi lehet-e, ha itt a tés online. Fúzzarom, hogy minek át. Ez a mennyi ezt a jöbb ekrán. Itt a renyerzi, de gyerón itt csinálja. Gyerón, valahogy. Szintzsó, fájsz a tőlem formatívet. Volt az áj, hogy valahogy lukta, és a színim svét. Miért? Zolom csőpás, csopsi mi mesedet. Rúni érveden túl, aztán a tér. Fájdem, bár szintzsó. Rendél. Ez a kapcsolat. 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 Ресторан, да, Nga Vlora, nga Durrës, nga Durrës. Edhe ata punojnë në Dead Harbor, në universitet. Kjo është edhe një gjë ndër këtu, tash që më ndalosh 12 gjysmë me lëviz, tim, po të bëj një po. Edhe ti ke të kesh punë të të gjithë më fort, më të shkallë. Po dhe edhe në çështë rinj dik, ti kush punë atë. Po shumë në rrengë. Mirë, hajde, forca. Do të përqafoj deri. U shkalla fit me ture me kom, që edhe i vetë të ruje të rrude distancët, se të vizore njerëzit, edhe pashë shumë e vështirë, kërë këtu e shofë, se cili po marë distancën, në gravën, se dyqanët janë i qikë më të stëllumë, se dhe dyqanët vetë në bashkëpunësë. Mirë, mos më lodhë, forca, shëndet, shëndet, shëndet. Si halove, ku mirë pasë e po vëndë të qëtë? Mirë, mirë. Stabilizoni qito orare të reja, bërën e njërë të leje, dhe të të pëllojit. Shiko, ajo është këtë celulari, që e Alvarja, ti ka lështë. Po kemi qunë i do të që të prajë, ka qunë i do të mamë, si ka kompjuter? Bravo, qunë, e Alvarja, ti ka lështë. Do vesh vetëm numrin e kartës, kartës i të mështë. O, bravo. A është bëllë në nësë? Përë nësë, përë nësë. Amir, do bova dhe me mesaj, da njësë gjithë po pa njësë literarë një një këtë, ose të bëjtë qunë, ja e Albania, unë e provuva vetë, vetëm numërin aqë, dhe ajo të vjenë nga ekran, dhe të kjo është të jo, 4 vjetë një të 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 një
Hajde, shëndet. Në që që nëmë adëve, po, në jam një qikë me i vjetë, në valera profesionit, po, në shkam edhe një një që jam një që një një e është atë një atër profesionit, një po këta zgjimi ima në vërë fare të shumë, që mund të bërë me një me këtë problem. Pas ditë së onë ka dalë tjo që, për shumë nuk shdojnë me dalë palirë, dhe dalë një person, për shumë nuk dalë. Ju përshem jam një mosh për shumë tjetër që do të nërdekë. Shiko, pasër e kjeqe. Si do të prej? On do përdojsh celularit ta, dhe t'jam zirës. Ose, që ose ka celularit ta? A, është. Pa këto, se nuk di me përdojnë për zërë. Mundo vazhdoj me qunat, i rrim përja ti me celular, edhe të rëgjën dhe shumët e tjetë. Dhe të mëni qik distanse që mos keni problem. E ke kartë identitetit? Kartë identitetit. Pa, shumë qofshi mirë, edhe po ndjeshëm i përbërë. Po, përbërë. Ok, përbërë. Më dojë që të të nërë. Pa tjetë. Kërë është nga trejët e të të nërë. Po, këto trejët që mos a i ke dinamo, ishët edhe ju stafë, ishën nga në stafë. U shqyrë bulita që ke i bimë dhe dhe tu me të në duhe, më dhe lasë. Në në e haqë që më dhe si se të vjerë, se në që si agëtim të gjirë. Apo dhe po e bukur sot dhe me nduhen që... Edhe t'ju buj bukur... Hajde, qofshi mirë, shëndet, parët në shpirë. Parët në shpirë, forëtë. Marieli! Shpirëcije, nuk përqafoj do. Ja, e ke vërë një, një i një pakta. Vedëm do të kujdeset që për vetë. E di, që që të shi urqet në shpirë. E di, di, po do përqafojmi një i. Një i po shpejt, e ke në të në shirami. Undohemi. Së është allaj aty ku du? O, do, ku t'je si t'i ka pasë? Vrat në shpita mi. A, t'i gjithë të mire, edhe unë puf, mirë pasë. Në kësë, kjo do. Ka me shumë rrak që ti këshëlloni gjithë njerëzit si shumë e radha të ashtë të bëjë gjithë tonë. E para për truj ti vete një, pas taj ata, pas taj gjithë një tjerë. Dakor? Ajde, forca. Shumë asë i gallut, njërë si përshkonë. Pa respektojnë njërës dhe të distanzën? Po dhe kjo mënyrat të si i kanë konfigurur të është përfekt. Zonë, a zonë. Jo, e di, po përvërinë dhe që e gjithë të rafë, që ta respektojnë regullin të mamë. Mirë, me qik durim, qik disiplin, forca, falem dhe gërë. Pa, si gallove, si gishë. Njërë si përshkonë. Si kalonë dhe, një, si bëjë shkëpura. Ja, shkëpura. Kjo regjimi e i qik i vështirë, të mos për nejë që zdisciplinohemi kolaj, po, duhet.
ta rregullojmë. Hajde, fort. Ta marr gjithmonë, ta jo vetëm tani kur vjen situata. Ta bëjmë tamam këto distancën. Tamam. Çfarë do më për çafun më? Nuk për çafun, më sot një smunje se je i ritis ose kam për gjose. Ti do të vë për vetë çe se ke për gjose. Jo, sa një gjashtë ti kam bën. Ju çisha, njerëzit do të jetojnë. Njerëzit do të jetojnë 100 vjet, njerëzit do të jetojnë 100 vjet. Ka, do. Hajde, rrofsi, pagëni. Tani, po ti do i hapi si ashtu? Po do të shtohet kur? Apo s'ka, a gjë ke ty, a? Do të thonë se ti je ka kanë mundur. Do të thonë. Tregu ka pas ku vetëm tregu. Faleminderit, faleminderit. Shëndet. Shëndet, ju pa. Puna rrofshi, faleminderit.